Të gjithë poetët e vërtet, që nga antikiteti greko-roman kanë patur dhjatën e tyre poetike. Natyra, zotat, qielli, dielli, hëna, toka gjithësia, atë dhe u vendlindja fëmiria janë vetëm disa nga kultet e tyre. Rilindasit tanë kishin mbi të gjitha kultin e Shqipërisë, kultin e gjuhës shqipe. Kurse poetin do të gjetja sot ka një zot që i falet, njerion, dhe vetëm një tempull, dashurin. Kër në çdo varg të hedhur në letër, ka ditur t'i bjerë buku të astirës së humanizmit. Po cili është poetin do të gjetja? Ka lindur me 9 mars të vitit 1924 në fshatin Bërdic të Rrethit Shkodër. Kur ishte 7 vjeç, prindrit e tij u vendosën në banim në Lezhë, ku jeton edhe sot. Poeti ishte quar Dridhur Agolli, duke dashur të gjej vendin e ndotgjetjes në antologjinë e poezisë shqipe, shkruan: "Ndotgjetja është një poet i veçantë." Nga kritika është vlerësuar si poet me zërin e tij original në letërsinë shqipe të viteve 70 e më pas. Ka filluar të botohej që në vitin 1967. Veprat e tij poetike janë Libri me poezi Rrezatimi, botuar në vitin 1971. Libri me poezi Shqiponja Rekrat, botuar në vitin 75. Libri me poezi Qëndresa, botuar në vitin 78. E përditshme, botuar në vitin 82. Qaste, botuar në vitin 84. Kthime, e botuar në vitin 91. Dhe Librin Dhjata Ime, botuar në vitin 98. Ka në dorëshkrim Libri me poezi të zgjedhura të titulluar Biri Njeriut. Për 15 vjet rresht, ka drejtuar revistën shumë të lexueshme, në atë kohë Skena dhe Ekrani. Cikle me poezitë e tij janë përfshirë në antologjinë e poezisë shqiptare të botuara në vende të ndryshme të Evropës, si Gjermani, Spanjë, Itali e Greqi. Poeti ndotgjetja ka marrë çmimin e Republikës në vitin 1979 dhe urdhrin e imperatorit të klasit parë në vitin 1980. Ndërsa në vitin 1999 në qytetin e Lezhës është nderuar me titullin qytetar nderi. I ngujuar në manastirin e Unit, në dhjatën e tij njerëzore, ai çon mesh për veten dhe të tjerët, që duan të rrojnë e gëzojnë njerëzisht. Autoportret, vendbanimi. Në Lezhë me trup dhe mendjen emigrant në yje. Profesioni. Thurës ëndrash dhe mbrojtës besnik i tyre. Gjendje sociale. Mbetje teknologjike administratës shtetërore, se nuk diti t'u japë për kuljet e dura e prorve. Gjatësia. E mjaftushme për të arritur një ditë mollën e ndaluar. Pesha. Sa vetja, sa ëndra, sa fjala e thënë dhe e shkruar. Shenjat e veçanta. Një pentagram rrudhash me nota trishtimi në ballë, dhe një mjekër e thinjur nga mëslejimi kaq vite i saj. Syt. Kaf me nuancë të turbullt, pasion është të djegura. Ngjyra. E errët për fshehjen e skuqes nga faje të lehta. Titullit. I dekoruar njëri, qysh në ditën e lindjes nga nëna. Bindjet. Njëriu në jetë e bën të lumtur vetëm njëriu. Antipatit. Burrat me grada, gratë me shumë tule dhe miu. Simpatit. Jezusi nga Nazareti, Don Kishoti Manches dhe Buda. Frikrat. Shëndoshja e trurit, uj, zjarri dhe turma. Besimi. Në kryqën e ti që e mban për ditë në shpin. Pasuria. Drita e mendjes me të cilën fitoj varfërin. Lutje, o Zot, që fatet tona në dorin bari. Na ruaj nga shëndetit trashaman, na ruaj nga oreksit e Sancho Panches, na ruaj nga hierën dhe famës, na ruaj nga faqiputhit e lmuset e judës, na ruaj nga orteku rrimtari turmës, na ruaj nga prear dhe prej shimpanzes, na ruaj nga thyrja timonit të kres, na ruaj nga putra pushtetnore njëshit, na ruaj nga engjit, na ruaj nga dereqerit, na ruaj për dit nga ftohit misive, na ruaj o Zot, se i cilin për të gjithve. Unë ruhem vetë, o Zot nga i liku, po ti më ruaj nga shoku dhe miku. Ndo të gjithja, ne njojmë shpirtin tuaj mjaftë ndjeshëm në përmjet poezisë. Çfarë mund të na thoni më tepër rreth prejardhjes tuaj familjare? Unë kam lindur në fshatin Bërdis të prefekturës Shkodrës, në vitin 1924.
priardhja e prindve të mi është nga krahina e shkrelit e malësisë madhe. Të parët e mi ka në ardhën Bërdica aty nga funi shekullit të 19. Nga Bërdica, që është vendinja ime, unë ka marrë në Lezhë kur kam qenë moshën 6-7 vjeqë kështu. Po. Kur keni filluar të shkruani poezi? Në fëmirin tuaj të hershme, pra në Bërdic, apo kur keni ardhur në Lezhë? Datën e vitin apo muajin se kur kam filluar të shkruaj poezi, kam pak vështirë ta përcaktoj eksaktësisht. Ka mundësi më tepër që të kem filluar të shkruaj është aty nga viti i dytë i gjimnazit. Kurse shkaravina të thjeshta, kështu prova tepër me nga dy vargje, tre vargje për të vargëzuar, mund të kem bërë më parë. Por unë e përcaktoj si nëc aty vitin e dytë të gjimnazit. Aty kanë pasur fillesat. Mbas poezive të para, erdhën dhe librat e parë të ndotgjetës. Cilin libër ju konkretizoni ose e quani më të bukurin, më të mirë dhe më interesantin, ju personalisht? Po, data më e gëzueshme e jetës ime letrare është botimi i librit të parë, në 1971, me nihmen edhe me nërhyrin e vetë Drita Gollit. Ja im ka dhe gëzimet më të mëdha. Por një lloj publiciteti, kështu për të njohë si krijues në partë Lezhës në Shqipëri, më ka dhënë në Qendresa. Do të thënë Qendresa ju njohë për të Lezhës, libri juaj më i bukur ishte? Titulli? Qendresa. Kurse libri më i mirë mendoj të jetë ky i fundit, sepse është libri që e kam shkruar në kushtet e demokracisë, në kushtet e një lirie të plotë të shprehjes, të mendimit, të ndjenjave. 9 mars të vitit 1999, në 55 vjetorin e lindjes e ti, poeti ndoc gjetja ndërot me titullin qytetar nderi i Lezhës. Do të ndrosoj titullin qytetar nderit, shokut e miku tim të mush të zotit ndoc gjetja. Do të them që këshilli bashkë pati nderin mirësin të para disa ditës që të miratojnë me atojnë unanimisht me aqë sa ishin në salë, në mbledhën e këshillit. Titullin e lartë, qytetari nderi, për zotin ndoc gjetja me këtë motivacion. Për merita të shqyura si figurë njërzore e krijues me përmasa lokale e kombëtare. Si e shpirtit për tërë këtë një dhejtë që në batë sot. Sot jam nëllë për avështërsive të mëla, në jem jetë nuk kam qenë me muzikumar. Nuk e di se pse edhe dje po menoja që kur ta marrë në dorë, si do ta përjetoj edhe tani si po e përjetoj. Me duket si kur kam një kompleks të vogël fajnësie që e marrë në dorë. Për arsye se përftëroj që për vite dhe vite këtu në Lezhë, sa njërës kanë qenë matë zotësëm. Përftëro një arsimtar, një varki gjatë arsimtarësh, që e kanë fillu 20 vjeqë arsimin, e që kanë ndalën në pension, e që kanë shkyrë më shkrit për në berë netë ditur që i një kërë në salë, dhe nuk e këzojnë te. Përftëro një pastaj mjekë që mbi jetën e një rjut kanë nej pa gjumë, e ka qenë gaqë, ka shpetu jeta njërë dhe nuk e ka në këtë. Inxinjer, njës të mërkullushëm, të rethit lejqët, për se ka në la këtë, para e me duket si kur, nuk du me më huvetin me ra në modestit të prume, që do kaloja pastaj me mëllësi, por me të thëmë drejtëm, duhet ma besoni, që një një farë, si kur ka më në hapë një kujnë. Qyteti i ideve. Poetët jetojnë në qytetin e ideve, në lagjin e ndjenjave, dan bulevardit e ëndrave, në shtëpinë e fantazisë, në dhoma pasendera të rrotë. Aty s'ka guzhinë me erë na gjellësh, as vetë.
as tule grashtet cilat me shikime si kur të hedhin spec në shqisa. Kohët e fundit, edhe në këtë qytet, tregu i lirë ka filluar të ngrejt dyqane. Parashikohet që fisi poetve të zhduket si lë kërkuqit e Australis nga dyndja malë e paregjinjve. Parashikohet një nëllëzimi kultit të përtypsit, një të kurje kopsh me shpirtrash për parashën veturës, një konsumi pa pari letrës higjienike dhe një stok dhe ki mal halësh populore të mbetura pas gjithje. Parashikohet ardhja një dite kur poeti, ky banori lasht i qytetit të ideve, si një mohikam i fundit do leqis me vete shpëtimin tuaj dhe mbrojtjen tuaj nga vetja juaj o njerës. Amin. Sikur, atë shmrekulli do të kishë qënë, sikur të jepnin që sot dorëheqen, presidenti dhe çdo lloj ministri, dhe ta merrte të pushtetin, shpirti. Pesmi palk puc. Shoh pesmi palk puc të vjetra me lilsa, pa lilsa, të gjitha pa lustër të dysta, pa taka, me taka të mpreta që dergjin këtu, të hedhura grumbit. Dhe mua me duket këpir këpuc është njerëzisht të djegur në një natë krimesh, më i lartë se Maja Gjomolungës, më i shenjtë se Mali Sinai i Biblës. Për para pirgu që ndroj i heshtur me zemrën në rënduar nga fate planeti dhe vetën pyës. Mos qenë kam në endër, se njëra këpuc të vizin nga vendi, një tjetër me tutje drodhi lëkurën, pasaj e dyta, e treta, e katra, të gjitha me rallë flakën për gjumjen, 5.000 palë këpuc u bënd të gjalla dhe vihën në resht. Kërkojnë të ecin me këmbët për kace për kratë gjallëve, se njëra kalën për gjysëm të qeshur, se tjetra kalën për gjysëm një valë, tjetra kalën fëmijë në gjumë, tjetra kalën kafen ekspres, tjetra kalën qilimin pashkun, tjetra kalën një puthje në mes, tjetra kalën gjith lullet pa uj, tjetra kalën i lachet pa i pir, tjetra kalën krevatin rëmuj, tjetra përgjysëm një fjalë të mirë. Dhe befas, hapet një pamje makabër, 5.000 pal këpuc pa këmbë, të rrisin zvarë në balin e lagur, në fushën e gjërë të larë me hënë, dhe ecin, dhe ecin, dhe ecin, dhe ecin, dhe ecin, si në tragedit e Uliam Shakespeare-it. 5.000 pal këpuc përshkojnë planetin që t'i kujtoj njeriut, Auschwitz-in. Po kritika letrare profesioniste, sa ka ndikuar në veprimtarinë dhe në veprën e Gocetës? Sa më letrën kam qenë kërjus me shumë faktë. Që në librin e parë më në ka përshëndetur kritika letrare profesioniste. Janë shkruar fillë pas botimit librit parë rëzatim dy kritika në gazetën e Zeri Rinis dhe në Drita, njëra pas tjetrës. Të është i gjatë 33 vjetë e kritika nuk ka pas gjithmonë të njëjtën etikë të me vlerësoj apo të më kritikoj në mënyrë të natyrshme. Ka pas raste që edhe më ka kritikuar në mënyrën më dërmuese që mund të menohet në pak. Ma i menë për shemën kur botova librin e, po, filmas librit të dytë, që botua një shkrimi të mërshëm në gazetën Hosteni, ku mërëna një faqë reviste, nuk lihe gje pa më kritikuar dhe pa më sharë dhe pa më talur për poezit lirike, sidomos të dashurisë. Autori ati e shkrimit nuk e kishte hallin se librim kishte të meta, jo, po ishte koha atyre e luftës kundër liberalizmit, edhe i për të fituar pikë në sy të organizatës partisë dhe të shoqërisë të partisë. Në përgjithësi, ai kritikohet në mënyrë të mërshme, mua, por edhe të tjerë kanë pas këtë fakt në atë kohë. E prekët dhe vetë keni 33 vjetë që shkruani dhe kryesisht vetëm poezi. Po proza, sa përqind ka zënë jetën e ndo gjetës dhe a keni menduar ndo njëherë të futen i këti zhanerit të krijimtarisë letrare? Nuk kam botuar në njëherë prozë, bile asë nuk kam bërë përpjekje që të botoj ose të shkruaj prozë. Kam pas menimin tim në vetë vetës se unë nuk kam në një prirje ose talent për ta lëvru gjinin e prozës.
Ma mirë kam thënë të metëm vetëm me poezinë e Tingelit, vetëm asaj besnike. Nisë edhe nga ai mendimi se ndoshta dy bastona në një sjetull s'mund t'i maj. Ju mendoni se një poet duhet të ketë drejtimin e tij, nuk mund të ndrojë disa herë drejtimet, sa të poezia, të proza? Jo. Në historinë botërore, po dhe në historinë tonë kombëtare të letërsisë, janë shembuj të shumët, panumërt, ku një autor merret edhe me poezi, edhe me dramaturgji, edhe me skenar filmash, me të gjitha zhanret e letërsisë, edhe mund të ketë sukses, edhe mund të ketë. Por në përgjithësi, unë kam përshtypjen time se shumë poeti nuk duhet të hallakatet. I brezi i ri, krejtë i ri, si më thonë moshat 15-16 vjeqe, 20 vjeqe, nuk i din mirë kushtet në të cilat kemi shkruar ne. Bela është mirë dhe t'u a themi, t'u a shpegojmë, që kur të marim për ta vlerësuar letërsin e shkruar në vitet e monizmit, të din t'a gjikojnë pak me omi gjëftësi, se nuk ka qenë e lehtë të realizoje vetë vetën shkrimtar ose poet në ato vite. Unë nuk kam pse të mburën, si shban në një, që kam pas rastën gjoj, se gjoja unë kam qenë në opozit me partijin, në opozit me regjimin, në opozit me këto, kam shkru këto, kam shkru këto. Që është e vërteta edhe unë kam qenë i angazhuar në kohën e monizmit, në atë lloj letërsie që kërkon të koha. Unë kam botu një poezi të për të guximshë për atë kohë, kurse po të lezdojsh ta një, nuk banë për shtypje. Edhe do t'ja u kujtoj se e shkurt është. Quhet, poezia quhet Përse. Sa gjera të shëmtuara si grindja dhe sharja ndodhin shpesh mes ullës së male. Po me njerëzorja, me bukura, puthja, përse të ngelet ilegale? Kjo ka qenë një poezia çuditshme në atë kohë. Është botuar nga gazetën Drita, me mira njërës, si që më kanë thonë atëherë, po dhe ma vonë, e kanë kopju dhe e monin me vete. Do të ketë shumë emrat cilët kanë ndimuar në do të gjetjen, po kujtja dini më te për nderë, për fillimet tua poetike që ju ka dhënë ndimes të mave? Në të vërtetë, do t'ja di për nderë në rallë parë, me gjithë atëherë nuk ka qenë poet ose shkrimtar Rudolf Marku. Them Rudolf Markut, për arsye se aja tëri ishte student në vitin e dytë të universitetit. Dhe në leksion në universitet, Rudolfi merrte mësim prej poetëve dhe shkrimtarëve që ishin pedagogë në atë kohë, jepin mësim. Edhe Rudolfi shfrytëzon rastin dhe bisedon me Fatos Arapin për problemin tim si shoki i Rudolfit që shkruaj vjersha. Fatos Arapi me thret në Tiran edhe kërkon që unë t'i lezoj disa poezit më të bukura. Ati i bëjnë përshtypje dhe pas një muajt, një tuf me virsha, me një shënim kështu vlerësues për mua, për herë të parë, do të thonë, jetën time, e boton në revistën Nëntori, të vitit 1971. E më imen si tash, kanë qenë 5 virsha kushtuar dashurisë, të shkruara në dialektin gegë. Ma vonë nuk kam botuar poezi në dialektin gegë, se kam shkruar në gjuhën letrarë, ma vonë. Nima e dytë ka qenë, si që thashe, Dritora Gollit, i cili nërhyri me njëherë, më në dy javë, kështu, që të me botuat libri i parë. Ja di shumë për nërë dhe një tjetëri, një shkrimtari, që me botoj atë dy vitë radhazi 4-5 cikle në faqen e mërënshme të gazetës Zeri i Rinis, të cilet marriten publicitetin dhe më futën në emrat e aty në autorve që është me libri në parë pak a shumë i njohën në rrethet e lezuzve e të kryuzve. Në qërshor të vitit 1999, ndodhë zgjetja për shëndet vëlezrit Kosovar. Në takë mi këte e përte konfinit formal të shpe. Jam shumë i gëzumë, sepse me këtë rrasë, gjithmonë kemi thirë kufini Shqiptara Jugoslav, urse ta shtjetë mrapa, kemi të drejt falje, gjaku që është derë në herojt e Kosovës, ta qëjmë
kufinin shqiptar o shqiptar. Kur në njëherë një historinë e veç Shqipëria nuk ka qenë ma egzushme se sa këto ditë. Liria që kemi fituar me në qëtë dëmletën, ka qenë e sakatosur, ka qenë e congume, sot mund themi se kemi pavarësi. Nuk mund të egzushim të plëtsisht pavarësi në fituar me në qëtë dëmletën. Sot mund themi se kemi pavarësi dhe mi gjitha liri. Liria është shumë e re, është një foshtë, një vogë, një ditë, nuk e di sa ditë ka mund, do është dhe ditë. Është shumë e drishtë, ajo mund të arzot në bjetë në tokë, mund të tregosim vetë, në qofë se nuk shtërgojmë rallit, e mënyrë dhe qanë politikanët, me dashuri për këtë dhe, me dashuri për këtë popull, që të bjenë një fjallët, që jetë trupi vetëm, të allheqim njërin, të dim me e administru njërin, se të është të shtirë, aqë sa me e fitu, aqë edhe me administru. E këzotë shumë njërin. Dashuris. Ho përëndeshe gjithë shpushtetshme, e universit ma shkullë femër. Bëj që të duash me vetën time, jam instrumenti i ti verëbër. Në jetë, mësole ka shumë dhembje, dhe shqetësime pambarim, po si jam ankuar kundër teja as me gojë, as me shkrim. Të jam nënshtruar të nënshtrohem, gjersa në botë të jemi gjallë. Ndë në pushtetin tënë të përbotëshëm, më pëlqen të jemi një sklavë. Ma të dheve gjuhë në përqartje më bërë e plak me shpirt fëmije, her më hodhe që e finin krave, her më ngrite gjerë në yje. Më hithë në zjarë, në detë, në ferë, më hithë në baltë, më hithë në honë, veç të lutë mos më lerë, në atë vend ku ti mungonë. Më duhet një bosh. Ti je ka që bukur sa me jepet të pyes. Njëri jeti apo i artë. Të gjitha vargjët për ty i grisë, se kur të shohë më zbehet çdo varg. Ti je poezia, të tjerat janë proza. Ti je poezia që zbëhet dy herë. Ti je frymëzimi që më dehu dhe bota, më duket e tëra e larë me djelë. Kur më jepet e tërë që një jote, marë botën në dorë të fshejtat ja di. Por puthjet për sëriten, bëhen si kopje, të mgjërat të mënqura që sielin mërzi. Pranda ikë, e më lërë dheri në mbrëmje, largohu tre ditë, një javë, një muaj, se dua të rojë me mungesën tënde, se dua prapë për ty të vuaj. Preç poetit. S'kemi shtëbemur preç poeti, në kur s'dë mundim të lindim me. Asë është ironi të hajt dreqi që sende të rojnë më shumë se ne. Ja, pena që son të pëmbaj në dorë mund të rojnë 12 shekuj, kurse unë, pronari saj gjorë me duhet të iki nga bota nesër. Sa mirë të ngjitesh një ditë në qilë, po ku ta gjemur preç një shkallë. Na mbetet vetëm të rojmë thellë, edhe ta duam çdo qenje të gjallë. Edhe të dim të vdesim bukur në fund të jetës sonë hutaqe, duke e dorëzuar trupin pluhurit, si kur të ishte qenë një raqe. Do t'ishte mjaft interesant të dinim se si reshton të ndot gjetja poetët më të shquar shqiptar. Është një nga pyetjet më të vështira që mund t'i bëhen një krijuesi. Sepse për t'i përgjigjesh është gjithmonë ekziston ajo rrezikshmëria për të ra në një anëshmëri, në subjektivizëm, si shnollë ndom, kur vlerësojmë njerëzit e shquar. Me gjitha ato, nuk pretendoj se zdo të rëgohëm subjektivist ose një anëshëm, po marë guzimin të rështoj ato autorët si mas hierarkisë të tyre, më të mirët e letërsi Shqipe, që nga fillime dërë mësotë. Unë kryet të sofrës së vogël ku do të rinin shkrimtar dhe poetet më të mirë të komet, unë vend në rallë të parë Fishtën. Aty për krah ti ka venin e vetë në Naim Thrashëri.
Pastaj unë do të vija aty në Sofër edhe Lazgush Poradecin. Do të vija për krah tyre Migjenin. Për krah këtyre që tharë dërë tani, do të vija aty në Sofër Smen Kadarin. Do të vija dritora Gollin. Letërsia kombëtare jone nuk është vetëm ajo që bëhet në Shqipëri, është edhe ajo që bëhet në Kosovë dhe në diasporë. Ne sofrën në poetike të komit ton, bashkë me këto që përmena deri tani, unë do të vija dhe Azem Shkrelin, poet i shquar në Kosovë, do të vija Ali Podrimin. Nuk e di, u bën 10, po unë do t'a lëm me kaq. Sofra poetëve të mëdhenj shqiptar që rreshtojnë dot gjetja, po vetëm ku do e rreshtonit, në cilën sofër? A kjo që përmenda unë ishte krys sofra e letërsisë son kombëtare. Për ta rreshtu veten çfarë them unë ty, unë jo për modesti, po do të mushtru një 50 sofra të paktën me 90 vetë rreth tyne. Një libër të ri për botim. Kam përgatitur një vëllim me poezi. Nuk është vëllim premier, me poezi të reja, më drejt. Po është me poezi të zgjedhur nga gjithë vëllimet që kam botuar deri më sot. Duke zgjedhur prej tyre nga një libër 5 vjersha, një tjetër 10, dhe kështu që janë bërë rreth 100 vjersha që mendoj të botoj tani në afërmi nga muaj maj. Me titull Biri i njeriut. Poezi të zgjedhur. Cila është forca që ju bën të qëndroni në këmbë dhe të vazhdoni të shkruani ende? Që është e vërteta, jeta është vështirë. Dhe këtë e kam provuar me korrizin tim. Dhe vitet e fundit kam pas edhe në një fatkesi dhe tran shumë, të cilin e kam përballuar me forca të mëdha shpirtërore. Po ajo që më kam, që më kam gjithmonë, jo vetëm tani, është besimi i madh që kam tek njerëzit. Dhe sa herë që kam pësu e zhgenjime në mardhënje me njerëzit, asë një herë nuk i kam ullur njerëzit duke thanë që njerëzit janë të këqi, gjithë njerëzit janë të poshtër, për kundrazi, çdo zhgenjim që e kam pas, unë e kam hedhur pas krahve dhe kam menuar gjithmonë që njeriu është i mirë, njeriu është njeri dhe vetëm njeriu është ai i cili mund t'i sjellë lumturi njeriut. Mund vesh milion edhe miliarda në banka, mund vesh 2-3 vila, mund kesh 4 vetura dhe mund t'jesh fatkeq. Dhe je fatkeq në qofë se nuk din të ndërtosh marrëdhëniet me njeriun, marrëdhëniet e mira me jetën. Sa gjëra të shëmtuara si grindja dhe sharja ndodhin shpesh mes ullës së malle, po me njerëzorja, me bukura, puthja, përse të ngelet ilegale,